Mirë, a i kanë falit 5 kohë pejgamber tjerë para Muhammed a.s. apo kjo adhrim ka ardhë vetëm me ardhën pejgamber të fundit. A kanë falë pejgambert e tjerë namaz po? Kanë falë namaz, ka falë, do honë, Ibrahimi a.s., Musa a.s., pejgambert e tjera. Cikur se ka ardhën Kur'an për Isaun a.s., për Jahin a.s., se kanë përën, do honë se Allah në ka urdhëru që të falë namaz. Allah i ka urdhëru me falë namaz, dhe kanë falë namaz ata. Mirë po, a i kanë falë si kurse ne kështot, për me këtë formë, me këtë sasi 5, nuk ka diçka që të regon për këtë. Nuk kemi argument që flet, a i kanë falë 5, apo si kanë falë 5. Ka mundësi i kanë falë ma pak, ka mundësi i kanë falë ma shumë, ka mundësi i kanë falë tjetër formë. Së është më rëndësi e se namazi është falë gjithmonë. Dhe më thonë, namazi ka qenë dispozit obligative tek të gjithë pejgamberët. Që jo vetëm ka vlerë për pejgambert, por edhe për popujt e pejgamberve.